A ka qenë gjithmonë e nevojshme mi përkrah, apo ka njëherë ka pas nevoj edhe mi e me e qërtu? Tash, jo është një bi shumë e holë, edhe me përkrah dhe me qërtu. Nështë ta me qërtu jo, po me pas na i drejtja, a përkupten? Ka pas raste, po jo diçka të mdoja me qërtu, ose me kritiku, me qërtu nuk po du me thanë, se s'pom pëlqen. Se moj po na i qërtojnë burrat, a përse nuk është mare, ta në gratë i qërtojnë me kritiku. Jo, mi a dhoni kritik në atë formë, nështë ta i shko në amirë qështu se, ose qështu se, mëse te prove shumë, ose, a po kuptan, në i herë mu, unë i thëmë shpëtimi, në i herë, në i rast, më duket shpëtimi që i ngacmon ma shumë musafirët, ose i provokon ma shumë, po është mënyra ti, nuk është pëse e bon qëllimisht. A ma mu, unë i thëmë pëse bre që shtu pjohin njerëzve, ka të shumë detaje. Po, në privatsia, po kuptan. A ma, aje ka vetë, po thëtë, jo, bre, se s'po muj mi i kartë, e ka në dityrë, s'po muj pa hi nga të mu. Aje dhe në shpi kur të nga të mu, ka njerë ma qaron. Aje në nga të mu në gjithve, në në fillon, po. E ka atë, më flotë. E ka vetë. E ka vetë vetë ju, edhe është vetë natural, është. Për shumë, shpëtimi shumë shpesh, edhe më prall, edhe gjatë emisionit në Kosovë show, hinë pas kenar. Po, është të mërtit. Hinë pas kenar, edhe natë quditëm i krejtë, edhe gjithmonë fillimet e mija, non stop, kur s'kenar, jam ma s'kenar, një që më vyke mu, diçka, po dëjshë ata mi. Edhe dikur e kam kuptu që ati i hecë shumë mirë edhe pas kenar. Po, po. A mund është ti me punu pas kenar, a ke marrë zanatën e ti? Ndi gjo, jo, unë pas kenar, që shë manë shpëtimi me orë, nuk besoj, s'kom ri halatë, duhet ta pranoj, ama mirë. Adin që është pas kenar, unë jë mësu me dalë me përgaditje, se dhe para studentave është dashtë me dalë me përgaditje. Nuk o mujtë me dalë vetëm hajtë, se pytjet e tyne kanë qenë prej matë ndryshve. A për kuptan? Ndoshta në gjare ndërkomtare zhvillohen mrena ditës, edhe ata hynë telefona, teknologjia, hynë e shohin që o zhvillun i në gjarje, e one nuk jom heqën fokus, se kam qenë ose të pregadit, ose s'kam pas komu marrë ma atë pjesë heqë me hymë e këqyrë që o zhvillu, edhe ata ta bujnë pikrish qatë pytje. A ke pas që shkanë qef ka njerë minxon keqë profesorat? Edhe kështu që i kam thonë ta në kohën, okej, në regull është, me siguri o zhvillu ditve të fundit, që one s'kam bujt me për cilë këtë në gjarje, në herën tjetër kur dvi, ligjëratën e radhës, kemi me shtjellu bashkë. Edhe kështu që nështë ta unë jom mësu pak me qenë ma pregaditun. Edhe na femna tjena ma detajiste. Ja, e vërtet. Edhe dojna mu pregadit me pas një par pasyr, një par skenari. Qka kene me bo? Qoftë për tash për emisionin ose për storjen e re. Po mirë po jetë, mirë po shkon. Edhe unë anti e kom vrejnë në disa storje kur i kom njoftë musafirët e kemi pas ma shok, ma meq, edhe kom ditë qka me foli, me bisedu me ta, e mi pytë, nuk ka pas nevoj nështë ta për skenari heqë edhe jom një marahat, ma shlirë. A për kupton? Se skenari gjithmon po të kufizon pak. A për kupton se ti po fokusosh veç të qaja që ka e ke bon skenar, ma ndej nështë ta po të ikë diçka që jetë dush një bashkan gjitë. Edhe kështu që nuk di, kisha vrejtje më fillojmë që mëse maj telefonin ofër, sërë ata është zakonisht telefon për shkrujnë pyqet ose diçka, po mirë. Gjithëse, unë e di se kam punu me shpëtimin gatë dhe kur t'ja e lanë e i porosi për shumë gjoma musafirin për njësë, gjoma që tem ose për që tem s'kom musafir e thire, i thëm gjoma një musafir, a im thotë rriti antirahat se gjojën e, hajti kure ke gjërimi njësër në dy, oke e kryon, edhe unë e thras 20 heri, thëm o kon e kom, o kon ma ki gjithë, o shpëtim kon ma ki gjithë, edhe e por rribre se s'lo pa ta ajtë, o, une nuk moj pa e ditë kon e kom musafir, une nuk moj mu kap, mu mblën uje, aj shumë, shumë rehat, shumë e qëtësi i mersanat, është që ashtu, është të bërtet në krejt jetën e ti, edhe jashtë punës, edhe në punë, krejt gjona ti merë me qëtësi, edhe më pëlqen që ke pjesë taj, se unë jam më ndryshë, nuk i marrë ashtu. Edhe deshta me cek, edhe unë i thëmë kështu, si ti, kur diskutojmë për me marrë mësafirë, ose kam për marrë, ose që folim për pjesë mësafirë. Hajtë të bëse bojë. Jo, hajtë se bojë. Në është për ti ma e ke thirë, e, pëse sa herë që po të tirin telefon për më përmenë që ta, mësë më të fi ma, mësë më zërit ma. Dhe të njëjtën përbëjshim, i thëmë ka dalë, sa përshë që s'ka kërën betë më. Jo, ta që ke edhe një, edhe unë një bëja ashtu. Arta, cilën për pjesëve të karakterit shpëtimit dhe ta kishe ndryshu, ose dhe të kishe pas qef, a i me qenë ma, ka di unë, ma i hareshëm, i hareshëm më bëllë, nuk është shumë shpe, po është pak ma i hareshëm më shëgjimi. Ha, edhe që shumë shpe shpëtimi, ti që po jetan me vejme, që a përshë që shumë alja kjo? Zakonisht të njerëzit që merën me humar,
Në shpet veta nuk bojnë humor, sepse humorin e kajnë profesion edhe zakonisht në jetën e përditshme, ata janë shumë serioza. Është përgjithsi kjo, nuk është vetëm shpëtimin, është në përgjithsi. Unë kom edhe Valonin bashkëpunëtor shumë kohë dhe tonë mendojnë që na kënaqemi të kesh kur jemi në privat, ose kur jemi të najt, na nuk keshim kur jemi në privat, na kur s'keshim kur jemi në privat, ata bojnë humor vetëm juve, me neve s'bojnë humor. Është ashtu, Arta? Është. Aty do dalë. Shpëtimi më thotë, kur jam në shpi, hajde bre fol naj sen, ose qel naj tim, ose hajde se atje në televizion s'ponalesh. E, gru, me pare, krejt. Edhe humorim, edhe shpi, që shto më ma banë. Është me siguri lodhet edhe e ka nga rkesim atë madhe. Edhe unë koncentrimin për diku tjetër. Edhe kur po vjen puna edhe në koncentrimin e vetë gjithësësi, edhe kur po vjen shpi, për nima po ka nevojnë me pushu, me relaksu, me... Me qenë se se lojnë shumë të mija, vajzat, po... A me ndonë se në një jetë tjetër ta kështë të po me shpëtimin, me familjen përgjithësi, ndo ishet ma të qetë ndoshta, jo në media, sa ma largë medjave, ftyrës, publikot, një jetë këjtë tjetër me bo. Me pjesën që ka shpëtimi që është ftyrë publike, jo mësumë ato. Dhe të thotë, na pa u martu, pa qenë të martu me ende, pa fillu me kryu familjen, shpëtimi ka qenë pjesë e televizionit, edhe unë jo mësumë ato. Shpëtimi nuk e kisha ndryshu në këtë pjesë, e ka dhe të linde, nuk mëjë. Dhe me thonë, nuk e nështa unë së kom pas qef, prapë e ceki, me qenë pjesë e media vëse mu ekspozu në televizion. A për shpëtimi nuk e kisha ndryshu asë njerë. Jo më pajtu ma atë pjesë dhe e kom prit shumë mirë, qka kisha dash me ndryshu, qka kisha dash me ndryshu të këthejnë atje, kisha dash me ndryshu të shpëtimi jo naj pjesë të karakterit ti. Se ky mos të kish pas si tonë, nuk kish konë kjo shpëtimi që është. A më kuptonë, mos të kish pas këtë karakter që ka. Pajtona me karakterin e ti plëtsisht, po qka një ves, po. Vesin qka më pengon të shpëtimi që është qaj që kisha mujtë me theksu, është për gjomanti. E din shumë mirë, sa herë ju ka vonu shpëtimi në aeroport në time. Unë e deshta më fanë vonesën, po të pëthu gjumin. Kon? Vonesën. Vonesën, ok. Po ka të bëj, vonesa ka të bëj me gjumë. Se utimet zakonisht i keni pasë më njësë herët, na i kemi obligimet e punës, kur kemi punu në universitet shumë herët, mi qëthë minë këpsht, mi bogati, edhe qdo herë une është dasht, është një thanje psikologjike, anti që thojnë, kur ti numron në nana sa të mi ka, duhet me numru dhe burin që aty. Edhe unë e po thamë që për qëtanë më nxesë më bo gati, edhe gjithë më në deshtë me numru dhe ata me që për i gjumit, jo vetëm thmit. Ta në kontë të i bo thmit gati të i thonë ati, o që u ma, o që u se shkojora, o që u se mbyllin kopshtin, o që që edhe 5 minuta, që edhe 2 minuta, që edhe 3 minuta, edhe që dhe vesja kësha hek pak, me mujtë mja hekë, po si hekët ati kjo, që sa vite ka këta dhe nuk i hekët, që kjo më pengon të shpëtimin? A dëvonohet ty në kafe, për shumë, Milan mi pi kafe në qytetë edhe Eleni, për shumë, në 12 e gjysë, shifemi në filan vëna, dëvonohet ajo? E, që ta tash, në 12 e gjysë, në 12 e gjysë, nuk flenë anti. Për shumë, supozojnë. Për kafe i vënola unë, se la femnat, dhe sa të bomi gati, dhe sa të regullomi, një parë trajnerë ka veshët edhe veç pratë ku jemë rëma. Ani dhe anti se për shto gjana neve du të mëra kuptu ata, a gjumi e të tërçka? Po, e kuptova. Ndigjo. Mirë, po, dhe shetë një loj balansin. Po, ama këta nuk e kanë qëtë pjesën e grimit e veshqës e kombinimit e takave, a vëdin, na marrin ko neve shto gjana, fenirimit e si kanë qëto. Kështë që në këtu du të me qenë va tolerant, të la për marësi anti. Ama të gjumi o për të dytë. Qo, vla, e din orarin, e din punën, e din kohën, qo? Me fëmit në shpje, cili mirë një ma shumë? A ndiman shpëtime? Po, me ndimu ndiman, po gjithmon, këta veç mos me pranuna femnat, sidomos të shqiptart, gjithmon bara është ma madhe nanave dhe zakonisht nanat mirë në përgjithsi, ma shumë e fëmit, ama nuk është që së ndimon shpëtimi kur është në shpje, jo, rëthmi dhe mi bodet tyrat e... Mi që në kapsht ose në shkollë tash, po po dhe në shkollë edhe në kapsht. E bojmë, e në ndajmë, njanin, une, tjetrin, aji, ose, a vëdin, kombinomi, gjithsesi. Jo po, bashkunam për thmit. Edhe punë shpis nuk e di që punën fort, e di vetëm që ka qef qaj me pi, ato e di shumë. Edhe qajnë, anti duke mja që i dikur së vetë. Jo, nuk, ka kuzhina nuk është që, nuk është që praktikë. Ama një herë ti ke qenë të prindrit e tu, e falqim me Viber në grupin tonë aty, edhe
ma qën një foto shpëtimi, plinin, ofër, ofër tavolinës edhe gjygimin, edhe plinin, edhe gjygimin krejtë që tu të dora, tu pritu më shku me qita dhe... Tu pritu më shku me marrë në kuzhinë me pru prapë. Na fotografoj gjygimin, që e kishtit mi plin aty të tavolina, unë e mos pari shush, lërgo plinin pi tavolinë, e prishë tavolinën, një, e dita s'ko ka arta në shpet. Qaty, qaty, mala, i prej tafër. Unë e kom ledzu, Bill Gates, nëse s'ga për e ka thonë, gjithmon merë në pun një dembel, se gjithmon do t'a gjemë njërë me letë me kry pun të sa mas mirë të.